Përshëndetje të gjithëve. Nga Fieri, ambasadori italian Massimo Gajani theksoi se opozita duhet të rikthehet në parlament, por për Gajanin është e vështirë të bëjë më shumë se sa apeli për dialog. Këtë deklaratë ambasadori italian në vendin tonë e bëri pasi mazhoranca uli zërat dhe pranoi ngritjen e komisioneve parlamentare të kërkuara nga opozita vetëm që kjo e fundit të kthehet sërish në parlament, por për opozitën as kjo nuk mjaftoi. Lideri i Partisë Demokratike Luizin Basha kërkoi kësaj radhe garancinë ndërkombëtare për rikthimin e saj në kuvend. Il ritorno in Parlamento. Rikthimi në parlament i opozitës ka qenë një kërkesë nga ne e bërë vazhdimisht. Ne do të kontribuojmë vazhdimisht për të favorizuar dialogun, por ne nuk mund të shkojmë përtej kësaj. Deklarata e Gajanit erdhi gjatë një takimi të bërë në Fier në qendrën e kurseve profesionale, në të cilën u fol për punësimin e të rinjve dhe hapjen e një qendre të re profesionale me financimin e qeverisë italiane.